Ne duhet të protestojmë për çdo gjë, po tani rrim, rrim se s'ka organizim. Se me gjithë, njëtë nga gënjërë partitë dhe ne u bura tutje mbas partive. Ne kemi organizim, ne si Vlonjat nuk kemi organizim. Që ta ngrëm popullin për të parë të metat dhe gabimet që t'i eliminojmë. Qëllëse nuk ka shtërngim shteti nga ana jonë si popull, as gjithë zbënë, para t'i futin në gjepë. As Transbalkania s'ka marruar, as Lugomaria s'ka marruar, ja ky është mësimi. As një ndryshim, të gjithë kallen me popullin, s'ka as një ndryshim. Lugomaria atje, kur dhe bëhet, nuk ka, nuk punohet, jo. Nuk punohet. Nuk dimë, nuk ke parë një orë të organizohet popullin. Nuk organizohet, nuk mblidhen. S'ka me, për, si më përpara.